Ma dashur miq, jemi së bashku live me emisionin Pa Gjurmë në Report TV. Në 25 dhjetor të vitit kaluar dhe më saktë në natën e Krishtlindjeve, në këtë studio kemi pasur të ftuar një nën me dy të miturit e saj. Kjo nën, e quajtur Najada Kalemi, ka rrëfyer gjithë jetën e saj, gjithë vuajtjet dhe në studio ton ka reaguar kryetari i bashkisë Ballshi, zoti Agron Kaplana, i cili mori përsipër t'i paguante qiran kësaj zonje, si dhe ta fuste në ndihmën ekonomike. Por jo vetëm kryetari i bashkisë Ballshi, edhe agjencia investigative Stop Krimi me në krye Fatmir Senën ka ofruar ndihmën e saj. Të gjitha ato premtime që u dhanë mbrëmjen e 25 dhjetorit në këtë studio janë mbajtur. Gazetaria Elda Lamia do të njohë më shumë detaje me kronikën, materialin që ajo ka përgatitur. Nëna e dy fëmijëve, 26 vjeçaria nga Ballshi, rrëfeu më 25 dhjetor të një viti më parë, në ditën e Krishtlindjeve, gjithë kalvarin e përpjekjeve të saj për të rritur dy të miturit. E braktisur thuajse nga të gjithë, e divorcuar nga bashkëshorti që ushtronte dhunë fizike mbi të. Ajo rrezikoi të mbetej në qiell të hapur. Pronari i banesës i kërkonte qeran, ndërsa ajo mezi ngopte fëmijët me bukë, me raste edhe pa ngrënë. Ditën e rrëfimit të kësaj historie të trishtë në përlotje, për papmundësitë e jetës, Najada Kalemaj, nëna e dy fëmijëve, bëri apel për ndihmë. Po nuk duhet të qajmë. Ja, është nata e Krishtlindjeve. E kuptoj që e kaluar shumë dhimbje dhe vazhdon të jesh një nënë e hidhëruar, ke një histori të trishtë, realisht, të gjithë na ke prekur. Najada, kur e dëgjuam historinë tuaj, filluam dhe ne të kërkonim ndihmë për ju. Kemi trokitur dhe kemi takuar drejtorin e agjensisë investigative Stop Krimi, zotin Fatmir Sena, i cili realisht sa herë që trokasim në dyert e tij asnjëherë nuk na thot jo për të tilla histori. Do ta përshëndesim sepse e kemi në studio sonte. Mirëmbrëma zoti Sena. Mirëmbrëma. Ne do e garantojmë nga ky moment për një vit ushqime do t'i sigurojmë të gjithë anëtarët e agjensisë investigative Stop Krimi kjo familje të jetë e siguruar për një vit ushqime dhe do i mundsojmë edhe qira në shtëpisë 2 muaj apo 3 sa kanë mundësi edhe ato që të grumbullohen të gjithë. Historia e trishtë e kësaj nëne të re në mosh, në studion e emisionit Pa Gjurmë, në ditë Krishtlindje, solli surpriza dhe të papritura. Ligji që ka ndryshuar dhe zonja nga janari të nuk merë dhe komplike, është një ligj që disfavorizon familjet të cilat kanë vërtet nevojë. Edhe nëse nuk e përfiton, ne do ta fusim të 6%, edhe nëse është e pamundur të ta fusim të 6%, pa shkema dhe kasën, aplikon një fond të veçan për familje të cilat nuk kanë mundësi të hyjn asë të 6%, por do tjetë pra për të marrë një dim për vitin një vit. Pra, këto janë ndimat që ofron bashkema dhe kasën, duke pasur parasysh dhe duke pasur gjithmonë në qendër vëmendjes për të gjithë një punë. Dhe deri në momentin sa të gjejmë një punë, zonja do të marrë të gjitha këto ndihma që unë sapo ju premtova. Sikundër u premtua në studio, pa kohë më parë, agjencia Stop Krimi bashkë me stafin Pa Gjurmë udhëtuan drejt Ballshit për të dërguar një sasi të konsiderueshme me ushqime për nënën dhe dy fëmijët e saj. Nisëm një herë në familje dhe falenderoj shumë për këto ndihma që jepni për mua dhe për fëmijët e mi. Nuk e prisja për këtë gjë, por kam gjel pa fjalë dhe ju falenderoj shumë nga shpirti. Falenderoj agjensin Stop Krimi dhe gjithë që ka marrë pjesë për këtë nismë që keni nisur për mua. Nga ana tjetër, mësuam se bashkia e Ballshit është në përfundim të procedurave për të paguar qiran e shtëpisë nënës dhe për përfitimin e ndihmës ekonomike për të cilën ajo ka nevojë. U larguam nga Najada duke lënë pas një shpresë të rikthyer, por edhe me mundësinë për të zgjidhur një pjesë të problemeve të kësaj nëne të re në mosh, si dhe dy fëmijëve të saj. Jemi rikthyer në studio dashur miq dhe në këto momente do të prezantoj pasaportën televizive të Gëzim Kicës nga Berati, i cili ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që prej 10 marsit të vitit 2008 nga Greqia. Familjarët kanë treguar se telefoni i tij ka rezultuar i hapur edhe 6 muaj më vonë se ata kanë humbur kontaktet me Gëzimin dhe disa herë i u shpërgjigjur një vajzë në telefon ku dyshohet se është shtetase greke. Kur ne kemi trajtuar këtë histori në studio kanë ardhur shumë informacione. Një zotri na ka treguar se Gëzim Kica nga Berati ndodhet në një burg të sigurisë së lartë dhe është dënuar me 46 vite burg.
nuk e dim çfarë ka ndodhur në këto 11 vite me djalin nga Berati Gëzim Kica, por një tjetër dëshmi ka mbërritur mbrëmjen e djeshme në emisionin Pa Gjurmë dhe një zotrit nga Berati, po nga Berati që e njeh Gëzim Kicën, pretendon se e ka atakuar këtë 32 vjeçar në vitin 2009-2010 në Greqi. E ndjekim të dëshmi dhe rikthehemi në studio. Tere, ju e njihni Gëzim Kicën? Jo, si fetyre, një veqë ishim nga Berat, unë nga fosë me prensi, u të kërka, gërmje 2009-2010 s'ka qështë, me qumë, të kështë shmi, ta ma janë nënë. Dhe, më tha që unë jam me kusht, me paracitje. Qëfar kohë e keni takuar dhe njëri lutëm? 2009-2010, diçka kështu ka qështë. Qëfar bëndi të Greqisë? Unë kam qenë në Larisa, unë ishja për në Kretë, kurse ai do vinde në Tisore, që është shati, ai qyteti, Telamijat. Telamijat, ju tha që quhet Gëzim Kica, do më të më thënë, e konfirmoj këtë gjë? Po, jam me detyrim paraqitje, më tha mua. Kisha një çantë dorë si punë kafe, e që të dhe, që ramë në trena, tje nga Berati, nga punë, po nga foqa me një të shokë, të minë nga Skrapari. Fast në Larisa ishim në trenë. Në Larisa ishi të trend dhe ai do udhëton të drejtë edhe njëherë më afër sritemin e fshatit Tisore, afër Lamir, 60 kilometra për kilometra rruga fikse. Po jeni sigur që ka qenë viti 2009-2010? Po, dikur këtu, 2009-2010, pasi. E dëgjuam këtë dëshmi, ky zotëri pretendon se e ka atakuar Gëzim Kicën në Larisa, diku rreth vitit 2009-2010, nuk është i sigurt për vitin, dhe do udhëtonte Gëzim Kica në një fshat afër Larisës. Nuk e dim nëse kemi të bëjmë vërtet me Gëzim Kicën apo me një tjetër shqiptar. Kanë mbritur shumë informacione për këtë 34 vjeçar, një pjesë të mirë të informacioneve ja kemi kaluar dhe familjes për t'i verifikuar dhe shpresojmë të zbardhim këtë të vërtetë, çfarë ka ndodhur në këto 11 vite me këtë djalë nga Berati. Në këto momente unë do të përsëris dhe njëherë të dhëna e ti televizive, quhet Gëzim Kica, ka humbur zhollë kontakti me familje në 10 mars të vitit 2008, vendlindja e ti është Berat dhe kontaktet i humbi me familjen nga Athina e Greqisë. Të dashumish, nëse e njini Gëzim Kicën, dini të vërtetën e ti, jeni të lutur, të kontaktoni në dy numrat tanë telefoni që ndodhen poshtë ekranit ton, ose të nashkruani dhe në faqen ton të Facebookut Pa Gjurmë Report TV. Humbje në erges të rapaj e kemi trajtuar në mbrëmjen e djeshme në këtë studio. Të dhëna televizive të ti, mënyrën se si ka humbur zhollë kontakti me familjen dhe çfarë informacione kanë bërritur në studion ton, në këto momente do t'ju prezantoj gazetaria ime Ledina. Mi mbrëma Ledina. Nuk e di nëse e kam Ledina Jakime në këtë lidhje direkte. Mi mbrëma Odeta. Po, atëherë do t'i jepni të dhënat dhe mënyrën se si ka humbur kontaktet Ergesti me familjen e ti dhe informacionet që kanë mbërritur mbrëmjen e djeshme. Po, Odeta, i lutem regjistë që në këto momente të ja pasaportën e Ergesti Rapaj. Po. Nuk e di nëse e kam Ledinën, kemi probleme me zërin, atëherë do t'i japun të dhënat sa të rregullohet. Ergest Rapa, i aktualisht është 27 vjeç, vendlindja fshati Zhulaj Tepelen, ka humbur zhollë kontakti me familjen që prej 23 janarit të vitit 2016 nga fshati Zhulaj Tepelen. Sa po kishte lënë qelin, vetëm një ditë përpara, 22 janar të vitit 2016, ai lënë qelin i akuzuar për kultivim të lëndëve narkotike dhe një ditë më pas zhduket pa lënë asnjë gjurmë. Nuk dihet asgjë për jetën e këtij të riu nga Tepelena, kanë mbërritur shumë informacione. Një djalë i ri nga Tirana, i cili pretendon se ka mik Ergest Rapaj, tregon se ka takuar në Tiranë dhe ai tregon ndër të tjera se Ergest Rapaj, pra 27 vjeçari nga Tepelena, jeton në qytetin e Tiranës, por ne nuk i bëjmë publike të gjitha informacionet që kemi marrë, pasi pista kryesore mbetet Tirana, pra dyshohet që ky i ri jeton në Tiranë, por nuk i dim arsyet pse nuk kontakton me familjarët e tij. Dhe në këtë moment të dashur miq, do të kaloj në rastin e ditës, do të flasim për Fatli Vravaricën, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen e tij që prej 2 nëntorit të vitit 2017 nga Tirana. Por fillimisht ne do të ndjekim një material dhe rikthehemi në studio me djalin e tij. Pati problem.
Fatli dhe Fatime Bralenca nga Tirana u njohën nga një misi e përbashkët, ndërsa në vitin 1966 vendosën që pati problem ta kurorë zonën e martesës. Daniela erdhi në jetë duke sjellë dëgjosha fare re që çifti sapo ishte ndërtuar. Më pas, familja do të bekohej me një tjetër fëmijë. Jo, s'ka gjë. Jeta rrodhi mes një harmonie familjare, sakrificash për të rritur dy fëmijët e tyre me një dashuri të pamat. Fëmijët rriten. Daniela me të mbaruar shkollën martohet larg nga vendlindja në Maqedoni në një vit të vështirë për shqiptarët, në 1997. Gentiani u martua në vitin 2008. E me të sistemuar fëmijët e tyre, kur secili kishte ndërtuar jetën e tyre, familja Varvarica vendosi të blinte një tjetër apartament në qytetin bregdetar të Durrësit. Kryefamiliari Fatliu shkonte shpesh atje, qëndronte 2 ditë, me raste edhe një javë për të pushuar. Rituali i çiftit tashmë në pension ishte kafeja e mëngjesit së bashku te pazari i ri, aty ku shijonin bisedat e përditshme, me jetë të mbushur plot vite të kaluara bashk. Atë ditë, si çdo herë tjetër, Fatliu mori pensionin, i ala Fatime së shoqes të gjitha paratë dhe mbajti vetëm për kafen që do të pinte me destinacion tek pazari i ri. Rrugës u takua rastësisht edhe me banor të lagjes. Me ta u përshëndete më pas, u pa të largohej drejt shkollës së bashkuar. Kaloi pa kohë dhe e shoqja e merr në telefon bashkëshortin. Ai i pohon se ndodhej në Durrës, a dhe se nuk do të vonohej. Koha kaloi, por Fatliu nuk po vinte. Djali i tyre Gentiani niset me njëherë drejt Durrësit në apartamentin, ku mund të ndodhej 76-vjeçari, por përveç çelësave të apartamentit, Fatliu nuk ndodhej aty. Pas këtij episodi, familjarët denoncojnë në policinë e Durrësit, më pas edhe në Tiranë. Kërkimet nga familjarët vijuan, edhe telefonata në drejtim të numrit të Fatliut gjithashtu, por nga ana tjetër, azilia binte edhe nuk përgjigjej askush. Sot, 76-vjeçari ka më shumë se një vit që mungon në familjen Varvarica. Ata ju drejtuan emisionit Pa Gjurmë në kërkim të bashkëshortit, babait, gjyshit, që u zhduk pa lënë gjurmë ditën e 2 nëntorit të vitit 2017. Në studio dashur miq dhe mbrëmjen e sotme do të jemi në kërkim të këtij 76 vjeçari, quhet Fatli Varvarica. Me mua në studio është djali i tij Gentiani, mirëmbrëma Gentiani. Mirë se erdhe në këtë studio. Faleminderit. Do të prezantoj dhe avokatin, i themi mirëmbrëma dhe avokatit të emisionit. Mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma mesoj gjithë. Do të jemi sot në kërkim të 76 vjeçarit. Rezultoni humbur një vit e 3 muaj. Po, që me 2 nëntor, 2. Që në 2 nëntor të vitit 2017. Avokat, dëgjojmë një intervistën, rrëfimin nga djali dhe më pas do jepni komentin tuaj. Po. Gentiani, e nisim bashkë intervistën me 2 nëntorin e vitit 2017. Çfarë ka ndodhur me babin tuaj atë ditë? Atë ditë më sa më ka thënë mamaja, se unë kam qenë në shtëpi time. Po. Më thonë se prej 3 muaj sjetoj me ato. Kam dalë vete. Edhe kishin dalë, kishin marrë pensionin të dy. Ishin kthyer në shtëpi, kishin bërë pak pazar. Kishte lënë pensionin tavolin, kishte marrë vetëm 1500 lekë. Dhe kishte thonë po dalë ka pazarit pi kafe. Siç kishte dalë, domethënë po, që i kishin pa komshit, kishte ikë përsipër nga shkolla bashkuame, domethënë rrugës spitali. Po. Nuk kishte ikë nga pazari. Aty ku shkonte çdo mëngjes dhe pinte kafe me miqtë e tij. Po. Po. Edhe aty pas në orën 12 e merr mamën, si kishte thonë nuk vënohen për drekë. Edhe i kishte thonë që o burë ku je, do me thonë, se u vënove. Kishtë thonë, jam Durrës, tani nisëm për Tirani, kishtë thonë. Kishtë e pritë mami deri në ora 4, në 4 pësaj, kishtë e bo prapë me rakë, mori mund telefon, tha këshu këshu, babi tha, që në mjesë nuk ka arkë. Aty pësaj u të të rova, i pa makinë, shkova në Durrës, e gjithë mëse, ka shku në Durrës. Shkova atje, shpje ishte që të gjë e rrugë, në regu. A ju keni një apartament? Në qytetin e Durrësit, ku ai shkonte. Po, po, rritë nga javë, 2-3 ditë, të shikot e funi nuk rritë shumë, se u mërziste vetën, do më thënë, nuk ishte më, si më përpara, do më thënë. Po. Edhe, shkohë pa tje, shpje ishte sistemu me komplet, kom shqit nuk e kishte pa asë një. Pra nuk ishte lëndë një gjurëm në shtëpi, në apartamentin tuaj në Durrës, që të kuptoni që ai kishte qënë. Nuk ishte pas qelsa shpje. Nuk ishte pas rast qelsat. Mu tash mos ka ikë në Durrës, e ka pa që s'ka qelsat edhe. Mos është duke u këthyrë, pa i s'kishe qenë fare ti, do me thë.
Pra një farë mënyre e ka gënyuar bashkëshorten e ti në nëntuaj. Po, po. Që do iki në Durrës dhe nuk ka qenë në Durrës. Ja. Dhe me thonë, edhe nga ty pëse i ka policia Durrësit. Dhe me thonë i thash, a keni në i person këtu se thash, në i konflikti mund që me në një e ka shoqërua. Jo se bëra derancim, thjesht pyta, a ka në i të ndalu me këtë emër. Tha që nuk ka. Pastaj kam ra nga rruga vjetër, se nga që s'kishte lek, me ndova mos o këthin kom, nga rruga ndroqit, sa ne e kishte qef, me u këthyr ose me ik. Nuk ishte para me vete. E. Kishte vetëm 1500 lek të vjetra, që do konsumon dhe një kafe atë mëngjes. Po. Po? Po thash, s'ka ik me 1500 lek edhe s'ka me u këthy mo, a ku të edhe po vjen kom, do me dhe ku nuk puno meni. A ty përse, sa kalova ndroqin, mora drejtorinë e policisë, edhe i thash u këshu, sikur ma ndije u do me thonë. Ka unë babaj, thash, nuk e di, nuk gjehet, në telefon nuk përgjigjet. Ok, thënë ato, që ka vesh këshu këshu, e kemi lejmër në salën operative, në regëm, kur u futën tira në pëse, shkova ke pazere ri, se nga që rritë aty, thash, më se kanë shëqëru dhe aty, për ne i debat me ne i plak tjetër, a ku di unë. Edhe aty, do me thonë, nuk kisë të ndalumë. Nga rajoni një pëstaj, kom shku ke rajoni 4. Po? Ke rajoni 4 dhe atje, s'kisht e gjë, të nesme pëstaj kam për denancim, se kam bërë atë natë, se thash, mësë është diku dhe vjen mjes. Këthehet? Po, edhe në mëgjes pëstaj kom shku kom për denancim ke rajoni një. Pëstaj mas 2 ditësh, a 3 nuk e majmen, janë që, do me thonë, dosja denancimit në prokurori, prokuroria ka marrë tabulatet nga AMC-ja. Dhe AMC-ja, du me thënë, në telefoni rezultonte 3 ditë në zonën Qesarakut, në Linz. Ka qenë baba juaj? Po. Du me thënë, edhe kur ka folë me mamën, du me thënë, ka qenë në Linz. Dhe jo në Durrës, ashtu si që shpreha i? Jo, jo. Kishtë arsye baba juaj të largohi në këtë formë, mos njoftonte? Jo, jo. Sepse s'ka të rëguar të vërtetën, duket një largimi vullnetshëm, mënyrës e si ju e rëfeni një historinë e babaj tuaj. Nuk e dine në atë zonë, dhe më thërë, nuk kemi, se kemi njërë, stafërëm, nuk kemi asë një, dhe më thërë. Nuk e dine, e s'kishtë pëse, dhe më thërë, s'ka pas probleme, me ne kemi qenë familje regullë. Unë kam 2 fëmijë të mrekullueshëm, dhe më thërë, që loste, rritë, dhe më thërë. Dhe ju si familjar u habitët, kur mësuat vendolljen e ti? Po, normal. Që 2 ditë pas i kështë umbër kontaktet, a i ndodhesh në këtë zonë? Po. Dhe me thonë, po, telefoni u fikë edhe nuk mund të gjenin, dhe me thonë... Unë bëngjurëmat, më pas. Po, mund të gjenin telefonin, asë të fikë, dhe me thonë, se ku ishte. Por, ta themi, me detaje, telefoni ti sa ditë qëndroj, 2 ditë qëndroj hapur? Telefoni atit me datë 2 që ka unë, në orën 7 mas dite është fikur. Qëfar ore ka folur për herë të fundit me bashkëshorten e ti? Në orën 4. Në orën 4 mas dite. Është përgjigjur vetë, baba juaj, dhe ka thënë që jam në Durrës. Po, deri në orën 7 ka rënë telefoni. Po se ka apo njëri? Po? Pasaj është fikë telefonin në orën 7, është rihapur të nesmen me datë 3 në orën 8 në mëgjes, më ka marrë motra nga shkupi, dhe më ka thënë që e ka hapë telefonin. I kemi në ra unë, pasaj policia, të afrëm i gjithë, e qita dhe në televizion, 4 ditë reshtë, s'morë njëri në telefon, pasaj është rihapë me datë 3 në orën 3 natës dhe është fikë në 3:20 natës. Dhe me thonë, sikur telefonin e ka pas dikush tjetër, që sa ka ledzu mesajë dhe ka fikë. A këtës, me janë ca gjona me pikpyte këtu, po ne s'kemi asë në i hasë mëri, asë në i problem. Baba juaj në telefonu ka patu një pin, hapesh, direkt numri ti. Jo, hapte direkt, e kisha bërë unë, se nuk merë dhe vesh nga telefonin shumë, vetëm thjeshtë hapte, alo, alo, ka që. Dhe nuk besoni që a i mund të ketë fikur telefonin, e ka hapur a i më pas, është dikush tjetër që e ka bërë këtë veprim, por edhe mund t'ja kenë vjedhur atë aparat celulari. Aj aparat... Nuk kushtonte, nuk ishte. Ska lidhje, ose gjdo njëri kush mund t'a gjehe, hedhë kartën dhe s'ka nevoj me pa mesajet e telefonit që ka gjetë, a kupte? Lusë unë i shkrujtë, dhe me thonë, kush e ka gjetë telefon, t'lutëm, t'a telefonojt, n'a thotë ku është personi, se s'dum telefonin. Ose më sakt ku gjetë a i telefon. Kemi bomera, kemi 2 ditë, n'a ka unë babaj, a shkrujtë, ta mamë, a kupte, ju lutëm. Po, nuk... Nuk morët përgjigje. Asë habi njëri, asë qoj mesaj njëri, dhe me thonë. Ju dëshoni për një rëmbim të babaj të vaj? Nuk e di të shi, nuk... Kishtë shfaqur probleme kohët e fundit? Ja. Në i probleme theksum, ja. Shisi gjithë plejshme,
Mund ta çote mama e bëblet diçka, nga ta rrotë qumshin me kosin, e kuptoj, po jo se kishte ai. Domethënë si thën skleroz, domethënë nuk kishte probleme serioze me shëndetin. Shkodën durrës vite. Ka qenë aktiv. Bote plazh, po mund aktiv ka qenë. Heste se kishte problem. Edhe me shtet ka qenë mirë, nuk ose ka qenë për spitale ose kështu, domethënë s'ka vujë. Gjithë në këtë moment do t'i japi pasaportën e babait tuaj dhe fotot e babait tuaj dhe kush ka informacion, i bëj thirrje të gjithë të dashur miq, nëse keni informacion për këtë 76 vjeçar që rezultoni humbur më shumë se një vit, jeni të lutur të kontaktoni mbrëmjen e sotme në dy numrat që ne kemi vënë në dispozicion dhe ndodhen poshtë ekranit tuaj ose edhe të na shkruani në faqen tonë të Facebook-ut Pa Gjurmë Report TV. Mori pension në atë ditë më the, gjithë parat ja dorëzoi nënës tuaj, mbajti lek vetëm për të konsumuar një kafe. Telefonatën e fundit e krye në orën 4 të pasdites dhe më pas nuk dihet asgjë. Jo, domethënë ka ra edhe 2 ditë tjera. Telefoni por askush nuk është përgjigjur. Jo. Ju më treguat pak më parë se disa fqinj apo miq të babait e kishin parë atë ditë. Po ka marr rrugën për nga spitali, domethënë andej nga zona Linzës e ka marr rrugën, domethënë. Ka qenë i vetëm. Dhe kësë spitali, do me thonë, e ka parë një komshi, që i ka thonë... Janë për shëndetur. Po, si ka love mirë. Ka qenë i vetëm. Po, i vetëm. Ju, ndërkohë, keni bërë të pa mundrën, të merë një kamrat e sigurisë, të bizneseve private, për të kontroluar gjithë rrugën. Po, po, në gjithë gjithë, do me thonë, në kom bërë vetëm. Unë, me nusën time, me shokë, kemi dalë, kemi kontrolu, do me thonë, ndërtesa, trënume, komplet zone Linxës, helikopterat, atje du më thonë zonën, helikopterat, komplet du më s'kemi lënë vendë, më shpjetrë nume, bunkjera, fusha, kodra, du më thonë asi gjo. Postera, du më thonë bona, gati 50 postera i vura në gjdo shtyllë, në gjdo dyqan, kamerat i pash vetë nga një orë, du më thonë dy orë të bizneseve aty, për rreth, edhe nuk u shifta asë në kamera, du më thonë. Sikur, se unë e logaritë dhe me thonë që aji ka ikur në këmë, se i në autobus nuk hypte asier. E përshkron të rrugën në këmë gjithmonë? Urdo? E përshkron të rrugën gjithmonë në këmë? Po, nuk ka problem. Gjëra që ndodhin, jemi transmitim live. Ju e keni kontroluar, po? Po, të që aji në orën 10 dhe me thonë doli, iku për sipër. Unë e hapa kamerat, dhe me thonë e logaritë, sa mund të këtetës mosha atit në këmë, avash-avash, dhe ke fresku. Edhe pash edhe më mrapa, gjysore një orë më mrapa kamerë, në më thënë nuk kaloj fare në këmbët. Që mund bësha lidhjen, kjo kamerë kapje u këthy këtu, ajo kamerë kapje u këthy këtu. Nuk rezulton të baba juaj. Ja, fare, ma si kamerë. Nga linza e sipër, nga linza e poshtë, pastaj i kishin kamerat, po thuj se gjysë ma të fikë pa kabla, pa gjoj i mashin këtë. Mund këtu dhëtuar me ndonjë mjetë për të shkuar në të zonë. Janë dyshime, gjithmonë. Ashtë që se di. Ose aji telefon mund t'i është vjedhur? Aji telefon mund t'i është vjedhur, për kur ka folë me nënën time, në nënën 4, që i ka thonë e më durës, po këthejem, aji ka folë nga zona Linzës. Ka qënë aty? Po, kur ka folë. Se dollën tabulatet, dhe me thonë që telefoni ka qenë 3 ditë në atë zonë. Dhe kur është fikë fare, dhe me thonë që nuk djetë. Unë me dhe gjurëme dhe nuk djetë asgjë. Ju bëtë kërkime në atë zonë dhe nuk arritë do të zbulonit asgjë. Jo, jo. Do t'japim pasaportën të livzive në këto momente, i lutem regjist t'japi pasaportën e Fatli Varvarica, se e thash gabim që pare, bjemë një kërkojnë djesë. Mosha e ti është 76 vjeç, vendlindja Tiran, ka umbur zdo dhe kontakti me familjen që pre 2 nëntorit të vitit 2017 nga Tirana. Të dashur miq, nëse e njini këtë zotri, jeni të lutur të kontaktoni mbrëmjen e sotme në dy numrat e telefonit që ne kemi vënë në dispozicion ose të na shkruani në adresën tonë të Facebook-ut Pa Gjurmë Report TV. Ka ardhur momenti të ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.